Pas largimit nga emisioni, ish konkurenti i njohur kthehet në krahët e të dashurës së tij. Eduard Kuçi është padyshim konkurenti më i përfolur i këtij sezoni. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të emisioni të dashurisë, djaloshi nga qyteti Gjakovës, por që jeton në Zvicër, u përjashtua nga programi pasi u kap me Adën, duke drekuar jashtë, gjë e ndaluar për konkurentët. Gjersa dyshja u përjashtuan se qëndruan së bashku, doli që mes tyre nuk ka asgjë më shumë se sa shoqëri. I ftuar në një emision, Edi tha se ai dhe Ada janë vetëm shok, ndërsa përmes rrjeteve sociale ai zbuloi se do të kthehet në Zvicër për t'u përkushtuar boksit, sportit që ushtron prej kohësh, por duket se është edhe një tjetër arsye, pasi ish konkurenti ka habitur me postimin e bërë së fundmi, ku u shfaq në krahët e një vajze. Të përqafuar e shumë afër njëri tjetrit, ky imazh po sjell mjaft dyshime se ish konkurenti ka nisur një lidhje të re. Se çfarë fshihet pas këtij postimi nuk dihet akoma qartësisht. Mirë po mbetet për të parë se si qëndron e vërteta.